ajo që ka prodhoi 28 dhjetori është që ka prodhu Homse dhe fitu, si kur çdo garë. Edhe për hir të standardit, jo pse dhe ne nuk kemi drejt marrim pjesë në studio, po faktisht dash me qenë fitus, qoftë prej aleancës dhe partive tjera për me qenë ma kompetent, për arsye se po pa ekuivoke, pa asnjë kështu mbulesje, thamë se po jemi Homse dhe po çka ka prodhu 28 dhjetori është që pe thamë kështu, e kam thonë vazhdimisht që momentet më të rrezikshme në demokracitë shqiptare kanë orë me fitore të mëdha. Mendoj që shumë u lëndu demokracia për shumë arsye. Unë edhe kur jam gjitha ditë shkallëve të aleancës, me atë rrugtimin që kam bën 19 me lëvizjen vetëvendosje, kur ti ke investu në frymë, ke investu gjithçka nuk nihesh mirë, nuk nihesh komod. Po pe tham kështu pse fiton lëvizja vetëvendosje. Këtë punën që e bën Albini në fushat elektorale me bon si kryeministër, do të ishte shumë më e çmueshme. Ju po thoni që më shumë punën në fushat elektorale se sa si kryeministër? Në fakt do doja të thoja të kundërtën. Po argumentet janë këto. Një kryeministër ose një aktivist politik se Albin Kurtis që në ora 12 i ndoni buqet lule një këngëtare, në ora 1 takon atje një aktivist të LDK-s në Prizren, në ora 2 takon një bab të dëshmorit në Klin, në ora 4 shkon e takon një grup njerëzve, normalisht e prodhon rezultat të mirë, përderisa edhe aty ku jam, edhe të partitë opozitare shpenzoj 20 minuta me qytetarë edhe shpenzoj një 3 orë të pi kafe. Pra, kjo është defekt edhe toja kom thonë edhe njerëzve me cilë kam rrugtu bashkë. Më thonë, opozita nuk është organizu në Aristoteli përdur një fjallë të madhe, ka thonë atërë kur s'ka pas as teknologjia, as avancim të shkollimit, e s'ka pas shkollat të planifikimi mirë në gjysma punës kryrë. Mendoj që Albini ka këtë strategji dhe është fitore, meritore dhe ja uroj, dash në këtë gjuhën e këtyne surlagjive, dash këtë gjuhën e këtyne gurbeqarve, po e kanë sus opozitën edhe e kanë mujtë edhe do të me i dorëtrokit. Po, qka ko me prodhu... Jo, dush me thonë na kanë sus. Po, na kanë sus, absolutisht. Jo e kanë sus. Jo, po thamë na kanë sus, këtë kuptim. Aja qka unë jam skeptik është se prap kemi pas një qeveri sukur në këtë 5 vjeqarin e fundit. Unë gjithmonë, edhe këtu në studiet ju i Armal, edhe gjithmonë jam për me pas standard politikëve. Pra njerës që cilët nuk e mojnë fjallën edhe në duhet mund dhe shku. Cilit dhe qoftë ata? Kush se ka mojnë fjallën? Absolutisht, ne kemi qeverin për cilën unë kam rrugtu që se ka mojnë tas një fjallë dhe në gjithë rrugtimin e soj politik. Pra, gjithë shkat. Kjo më e keq që është të kjo që ka ndodhë edhe me energjinë elektrike, që ka ndodhë edhe në raport me mirëqenien e qytetarëve. Edhe të edhonë, edhe se cili këtu në studio, ne vetëm prej një drejtë nuk jena të privu në Kosovë. Prej drejtës lëvizjes lirë. Prej si cilës drejtë këtë ven je i privu. Pro për mu nuk është standard. Unë e tha me keqarë dhe pjesa ma levdish me ku mbi tu është njerës që kanë jetu në gurbet. Jenë gurbeqartë. Po nuk besoj që gurbeqartë e din që në këtë shtetin tonë një qytetari mund është me dhonë social, pse është i qmendur, pësi që i kishtë edhe nonën tjetër, po i njëti shtet jep leje për armë. Unë nuk besoj që gurbeqartë e din se atje në shkollën ku mësojnë fëmija mi, nuk ka nxemje, nuk ka tabela, nuk ka shkumsa, nuk ka fotokopje, print, grumullojnë mjetë me i blej ato. Unë nuk e besoj që din edhe gurbeqartë që sante që kemi pas për mbytjen Malishev, ti nuk e ki dorën e shtetit. Pra unë jam prej asaj familje që vi që kam për mbytje, nuk e ki dorën e shtetit. Menoj që gjithmonë, edhe në të kalunën partit politike kanë marrë vota në emën të popullit, edhe kanë bërë kompromise për popullin pa pyet popullin. Edhe kjo do të shkojnë. Për arsye se këto zgjedhje prodhuan kështu. Nëse ishte edhe të përzgjedhja e kandidatëve për deputet. Pra zgjedhën deputet njerëz të cilët
e drejtës e cilit është me kandidu në garë edhe me mod veten, edhe nuk kam kur gjë kërna asajna. Mirë po, votat nuk duhet me kanë veç numër, votat duhet me kanë edhe pesh. Pra,